Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Delawi, ka zgjedhur Ferizajn si komunën e parë për ta vizituar, prej kur para pak ditësh mori detyrën e re. Gjatë qëndrimit të tij në komunën e Ferizaj, takoi kryetarin Muharrem Sfarça për të vazhduar më pastaj edhe me vizitat e tjera në gjykatën themelore si dhe në kompaninë prodhuese Tefik Changa Design. Në takimin me drejtuesit e pushtetit lokal të Ferizajt, mysafiri i lartë u njoftua me sfidat e ndërtimit të demokracisë si dhe të zhvillimit, ndërsa para gazetarëve është prononcuar vetëm i pari Ferizajt Muharrem Sfarça, duke dhënë edhe detajet e takimit. Sfarça fillimisht ka falënderuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës për krejt atë që kanë bërë në Kosovë, ndërsa në veçanti e ka falënderuar bashkëpunimin dhe mbështetjen që po i jep Ferizajt misioni i saj diplomatik në vendin tonë. Dhe natyrisht që në këtë takim morëm edhe përkrahjen e ambasadorit për gjithçka çfarë po bëjmë në realizimin e programit qeverisës të qeverisë komunale si komunë e rëndësishme e Kosovës, që do të ndikojmë edhe në realizimin e programit qeverisës të Republikës së Kosovës. Ne po ashtu morëm rekomandimet nga ambasadori amerikan që ta nxisim zhvillimin e bizneseve në të gjitha lëmit edhe përmes bashkëpunimit me USAID-in amerikan, siç po ndodh edhe gjermë tani në përkrahjen që po i bën USAID-i ekonomive të vogla dhe atyre të mesme si elemente jashtëzakonisht të rëndësishme për nxitjen e prodhimtarive të komunës së Ferizaj, të cilat produktet do të jenë konkurrente edhe në tregun evropian. Bashkë me kreun e diplomacisë amerikane në Kosovë, qëndroi edhe drejtori i USAID-it për Kosovë James Hope, me të cilin vizituan kompaninë prodhuese Tefik Changa Design. Në këtë kompani të dy përfaqësuesit amerikan u njohën nga afër me kapacitetet e prodhimit dhe punësimit nga kjo fabrike mobileve. E përfaqësuesi i kompanisë Tefik Changa Design tha se i është mirënjohës USAID-it për mbështetjen që po i jep prodhuesve vendor, derisa specifikoi se kjo fabrikë ka lëshuar edhe një linjë të prodhimit edhe atë vetëm për eksport në Gjermani. Së pari të them se ishim të nderuar me vizitën e ambasadorit Rin Kosovë, ishte vizita e tij e parë në sektorin privat. Gjithashtu e zotit Hope, drejtorit të USAID-it, e njoftuam për sa ofërmi për prodhimet tona në industrinë e drurit dhe për planet tona në të ardhmen. Gjithashtu kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm me USAID-in amerikan në ndërtimin e kapaciteteve të reja. Bashkëpunimi me USAID-in ka filluar dikun para 2 viteve dhe tashti ka rezultuar me një grant për konkretisht për një projekt që kemi në Gjermani, më eksportin e krevetave drurit. E njoftuam ambasadorin për sa ofërmi për këtë bashkëpunim dhe shpesojmë që ky bashkëpunim do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Greg Delawi, ka zhvilluar edhe një takim me kryetarin e gjykatës themelore në Ferizaj, Bashkim Hysenin, por për të cilin takim nuk u dhanë detaje.